Vrasja 50 vjeçar të Pollu Meta nga vajza e tij 19 vjeçare Hygerta Meta ka tronditur thellë opinionin publik, por edhe një krim që ka shumë mistere, shumë pyetje pa përgjigje. Kur ka ndodhur vrasja? Vrasja është kryer në datën 10 shkurt, pra 3 ditë para denoncimit të të birit Hysen Meta. Ky i fundit para se të bënte denoncimin në polici, kishte folur me një fëmijë të cilit i ka thënë se babai kishte 3 ditë që nuk e gjente dhe ka sugjeruar të bënte denoncimin. Pra me 13 shkurt, ndërsa me 23 shkurt, policia arrestoi vajzën e cila ka vendosur të marrë përsi për krimin. Çfarë ka deklaruar vajza për ditën e vrasjes? Ajo thotë se mori armën që babai përdorte kur shkonte në punë si roje dhe e qelloi brenda kasollës së baktive. Pas krimit e ka mbështje me një çarçaf, pastaj me fashë dhe në fund me qese plastike. Por si mundet një vajzë vetëm 19 vjeçe të zhvendos një trup gati 90 kg 100 metra, të hap gropën e vetme dhe të varos atë? Trupi viktimës është lëvizur 70 deri në 100 metra nga vendi i vrasjes, çka lë dyshime të forta se ajo nuk ka qenë vetme në këtë krim. Burri peshonte rreth 90 kg dhe është vendosur dhe është paketuar me plasmas. I është varosur 1.5 metra thellë, çka përsëri është dyshim që ta ketë bërë vajza vet. Kush i lëvizi makinën? Në dyshminë e tyre në polici kanë thënë se babai është larguar me makinë nga shtëpia për në punë dhe nuk është kthyer. Djali ka dëshmuar në polici se babai ka ikur me makinë në datën 10 shkurt, po nga kamrat ka rezultuar se makina ka lëvizur me datën 11 shkurt. U ndodhet arma e krimit, Pollu Meta ka marrë 4 plumba në pjesë të ndryshme të trupit. Ende arma nuk është gjetur. Vajza ka deklaruar se armën e ka hedhur buzdetit. Nuk pendohem, ma ka nxirë jetën. Ai fliste dhe vendose për gjithçka. Janë disa nga fjalët që 19 vjeçara Hygerta Meta, studente në Tiranë, ka rrëfyer për hetuesit, kur e kthye në vendin ku vrau dhe groposi babain e saj. Ai thotë se zgjodhi të mos kishte të njëjtin fat me të motrën, që martesa me detyrim nga babai. Krimi që ka tronditur opinionin publik ndodhi në fshatin Shënavlash të Durrësit, ku pa pranga në duar por me maskë anti-Covid, ai ka rrëfyer këtë të premte se nuk pendohet nga krimi që ka bërë. Policia ka dyshime se në këtë vrasje është përfshirë dhe familja, ndërsa vajza ka marrë përsipër atë urrësinë. Për këtë ngjarje shokuese, kanë reaguar dhe fëmijët e 50 vjeçarit, për të cilin shpreh se pëllumbja martoi me zor dhe vajzën e madhe. Nga ana tjetër, edhe krushku i familjes Meta ka thënë se 19 vjeçare nuk mund të vrisë dot një pul dhe jo më babain e saj. Ka mbetur i shokuar për ngjarjen. Ishte një familje model, ai punonte si roje te pazari i makinave. Hygerta është një ëngjël, nuk mund ta vrisë dot babain e saj. Ai nuk vrisë dot një pul, jo më babain e saj, u shpreh ai për mediat.